Gjykata kushtetuese do të shqyrtojë me datën 23 nëntor kërkesën ankimore të Partisë Demokratike për konstatimin si të papajtueshëm të ushtrimit të mandatit të deputetit Koço Kokdhima. Gjykata vendosi që ta pranojë kërkesën për të marrë pjesë si subjekt interesuar deputeti Koço Kokdhima në seancë dhe shtyë seancën gjyqësore me datë 23 nëntor, ditën e hënë, ora 10. Avokati i deputetit kërkoi që të ishte palë në këtë proces, kërkesë kjo që u kundërshtua nga Partia Demokratike. Avokati i PD-s Ivi Kaso tha se çështja është shqyrtuar në themel nga kuvendi dhe vendimi i këtij institucioni sipas tij është në kundërshtim me kushtetutën. Deputeti Koço Kokdhima është kërkuar me kërkesë detyruar kësaj gjykate që marr pjesë në gjykimin kushtetues me cilësinë e subjektit të interesuar. Dhe për sa kohë kuvendi i Shqipërisë është i përfaqësuar dhe mbi të gjitha për sa kohë objekti kryesor i kërkesës tonë është kundërshtimi i vendimarrjes abuzive të kuvendit të Shqipërisë, shmojmë se nuk janë rrethana për të pranuar dhe palë tjera të interesuar. Në korrik të këtij viti Partia Demokratike ju drejtua gjykatës kushtetuese duke kundërshtuar vendimin e kuvendit për mos dërgimin në kushtetuese të çështjes. Neni 70 i kushtetutës parashikon që deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprimtari tjetër fitimpruese nga buxheti i shtetit. Dhe se në rast se shkelet ky parashikimi këtij neni, kuvendi i drejtohet gjykatës kushtetuese. Në kërkesën e tyre demokratët shprehen se majoranca me forcën e kartonëve nuk e çoi këtë çështje në kushtetuese.